Prokuroria e Lartë Publike nuk pajtohet për shfuqizimin e paraburgimit të Sasho Mijallkovit. Propozimi gjykatës së apelit është që ankesa e tij të refuzohet dhe ish shefi I policisë sekrete të qëndrojë në shutk. Mijallkovi është në paraburgim që nga 13 prilli. Kur u dënua me 8 vite burg për rastin Thesari, për blerjen e pajisjeve të përgjimit për DSK-n, përmes ndërmarrjes Finzi. Prokuroria më pas kërkoi paraburgim efektiv për Mijallkovin për shkak të rrezikut të aratisjes. Ai para 13 prillit ishte në paraburgim, por për një rast tjetër, më saktësisht për rastin Target Fortesa, ku u dënua me 12 vite burg. Nga gjykata e apelit në Shkup theksuan se kanë mbajtur seancë pas ankesës së Mijallkovit, por nuk kanë vendosur që të kërkonin dokumente shtesë nga gjykata penale, e cila urdhëroi paraburgimin e tij. Sa po të marim çështjen dhe kërkesën nga gjykata e apelit për akt vendim me të cilin shfuqizohet masa e paraburgimit në rast tjetër, ne do t'ja paraqesim atë gjykatës më të lartë, njoftoi nga gjykata penale. Dokumenti që gjykata e apelit e kërkon nga kolegët e penales është vendimi me të cilin Mijallkovi që shfuqizua masa e arestit shtëpiak për rastin Target Fortesa. Gjykata e apelit njoftoi se pasi penali atu përgjigjet, ata do të marrin vendim me lutje të ish-kreu të DSK-s. Sasho Mijallkovi ishte në arati para se të arestoj. Gërkoj me urdhër arest pasi shefja e prokuroris për krim të organizuar, Vilma Ruskoska, mori informacione se Mijallkov po përgaditej të aratisej. Pak para se të dëgjonte, vendimin për përgjimet e paligjshme dekadëshe. Por Mijallkovi nuk ishte I kapshëm për policinë. A I shkoj vetë në prokurori dhe e mori vendimin për arest shtëpjak, duke shpjeguar se ka pasur simptome të COVID-19 dhe se është izoluar. Aratisja e Mijallkovit pohetohet nga prokuroria. Ish drejtori I DSK-s duhet të sillet në gjykatë të mërkurën për të dëgjuar fjalët përfundimtare të prokurorisë në rastin tortura ose mënyrën me të cilën Lube Boshkovski u arrestua në vitin 2011, vetëm një ditë pas fitores së VMRO-DPMN-s.